Ndanë çmime dhe për nxënësit që shkruajnë bukur gjuhën shqipe në konkursin zhvilluar nga Eagle Mobile dhe Alp Telekom. Fituesit ishin nga Durrësi, Tirana dhe Korça dhe u shpërblyen me 500 euro secili. 4 nxënës nga shkollat fillore dhe të mesme janë shpallur fitues në një garë që kishte si qëllim nxitjen e të shkruarit pastër të gjuhës shqipe. Konkursi organizuar dhe financuar nga kompanitë Eagle Mobile dhe Alp Telekom nën moton Shkruajmë bukur shqipen ton është hapur para disa muajsh. Fituesit janë shpërblyer me 500 euro secili dhe ishin nga Durrësi, Tirana dhe Korça. Gjuha është një komponent i rëndësishëm për nxënësit dhe njeriu. Pasi mbi të gjitha përmes gjuhës, njeriu shpreh në mënyrën më të mirë veten. Të gjitha marrëdhëniet nisin me gjuhën, edhe një luftë nis dhe ndalon përmes gjuhës. Të pranishëm në ceremoni ishin edhe drejtues të sistemit arsimor. Drejtori i arsimit parauniversitar Fatmir Vejsiu falenderoi kompanitë Alp Telekom dhe Eagle Mobile për mbështetjet që japin për të ardhmen e fëmijëve. Projekti që ishte i bazuar në përdorimin e drejtë të gjuhës shqipe, u shpall në ditën ndërkombëtare të gjuhës amtare dhe u synua nxitja dhe motivimi nxënësve të shkollave të mesme dhe atyre 9-vjeçare në krijimtari dhe përdorimin korrekt të gjuhës shqipe. Projekti Shkruajmë bukur shqipen ton është pjesë e nismës vjetore të shpallur nga Eagle Mobile, dorë për dorë me arsimin.